të dashur, çfarë do të bëni për të mbrojtur gjallë kujtimin e një të dashurit të humbur? A do të ishit të gatshëm të ndërmernit një hap të pazakont për të ndjerë praninë e tyre në jetën tuaj? Për Tapa Sadilia, një pensionist indian, humbja e gruas së tij pas 39 vitesh, gjatë pandemisë së koronavirusit, ishte një tronditje e madhe. Por për ta përballuar këtë humbje, ai vendosi të krijonte një mënyrë të veçantë për të ndjerë praninë e saj çdo ditë. Ta zbulojmë së bashku në këtë video, miq. Një pensionist indian humbi gruan e tij pas 39 vitesh gjatë pandemisë së koronavirusit. Ai shpenzoi 2500 pound për një kukull me përmasa reale, të bëra sipas imazhit të saj. Tapa Sadilia porositi një skulptor të krijonte një statuj silikoni të gruas së tij të ndjerë. Gruaja e tij vdiq e vetme në spital, pasi Tapa u detyrua të izolohej në shtëpinë e tyre në Kalkuta për shkak të kufizimeve të rrepta, por tani shëmbulltyra e saj ulet në divan në vendin e saj të preferuar, e veshur me një sari dhe bijuteri të Florinta. Tapa tha për Time of India se disa vite më para i kishte vizituar një tempull hindu me gruan e tij dhe çifti kishte admiruar një statuj veçanërisht të gjallë të një figure fetare. Ai tha se Indrani bëri shaka se nëse ajo do të vdiste para tij, do të donte të bëhej një statuj e ngjashme. Muaj pas vdekjes së gruas, Tapas u kthye në të njëjtin tempull dhe vendosi të përmbushte dëshirën e saj. Indrani më kishte thënë me dëshirën e saj për t'i bërë një statuj të ngjashme nëse do të vdiste para meje. Thjesht doja ta plotësoja këtë dëshirë, ka pohuar ai. Historia e Tapas Sadilia na tregon për thellësinë e dashurisë dhe mënyrat e pazakonta që njerëzit zgjedhin për të përballur humbjen. Duke krijuar një statuj të gruas së tij të ndjerë, Tapas gjeti një mënyrë të veçantë për të ndjerë praninë e saj në jetën e përditshme, për të ndihmuar për të mbajtur gjallë kujtimin. Kjo histori prekse na kujton se dashuria nuk njeh kufi dhe se kujtimi i një të dashuri mund të mbetet i gjallë në mënyra të ndryshme dhe të papritura.